e këngës në fushë të Kosovës lidhet një zëri, dhe zëri një feric e Ali Krasniqit që bëri hapjen i këtij aktiviteti, që i kushtohet edhe njërit nga autorët e kësaj këngë, Ali Krasniqi. E nderuara familje Krasniqi, të nderuara familje të dëshmorëve të kombit, veteran e invalid të ushtrisë shkrimtare të Kosovës, i nderuar kryetari komunës së Malishevës, zotri Ekrem Kastrati, kryesues i kuvendit të Malishevës, zotri Argjend Thaçi, përfaqësues të institucioneve lokale, policisë, institucioneve fetare, rafsat, artist, artitashës, ish kryetar dhe të gjithë të pranishëm qytetarë të komunës së Malishevës, po takohemi sot në këtë akademi përkujtimore për të nderuar artistin e madh të folklorit, rapsodin Ali Krasniqi në një vjetorin e ndarjes nga jeta. E për të nderuar me primtarin e ti jetësore e artistike, juftoj që të ngritemi në këmpë për një minut deri. Artistët si Ali Krasniqi mbrojnë jetë, por nuk vdesin kur, pasi veprat e tyre jetësore artistike e ngrisin lartë dhe mbajnë gjallë emrin e tyre brez pas brezi. Ali Krasniqi u lind më 13 korrekt të vitit 1939 në fshatin Drenoc, komuna e Malishevës. Talentin që e kishte në melodi të sharkis e me zërin e ti ikonik, a i kishte filluar të shfaqte qysh si fëmi, me qinëse, prej moshës 12 vjeqare, a i filloj të merte pjesë në shumë organizime në Oda, në të gjithë Kosovën, së bashku me kolosët e folklorit shqiptar, Sale e Feliz Krasniqi. Ali Krasniqi ishte një rapsod që la shumë vepra pas ti. A i la një bagazh të gjërë në muzikën rapsodike me rreth 200 këngë. Sot, kjo akademi përkujtimore po organizohet në bashkëpunim mes familjes rapsodit Ali Krasniqi dhe me përkujdesjen e kryetarit të komunës e Malishevës, i cili gjithashtu e ka përkrahur këtë aktivitet dhe këtë që të marrë fjallën. Ndëruar familje e Sale Feliz dhe Ali Krasniqit, ndëruar kryesues në kryetar, përfaqësues të shoqërisë ndarë nga lufta, komandant i policisë, ish kryetar të komunës, përfaqësues si kryetari i policisë sonë të djegë në Malishev, ardhashës dhe që i këndoni lirisë, që i këndoni përvarsisë, që i këndoni sakrificë dhe vuajtjes së popullit shqiptar, faleminderit, që keni gjithë kohë dhe hapsirë, që keni sot bashkë me neve, me që dhejmë që të shenojmë një datë të rëndësishme për qytetarët dhe punën në Malishevës, që është një vjetori i vdekjes së rapsodit tonë Ali Krasniqi. Një personaliteti tillë, vërtet që do t'i mungoj jo vetëm komunës Malishevës, por dhe gjithë natyrës shqiptare, kudo që vitet shqipt, sepse zëri i Ali Krasniqit ka kumbuar në çdo familje, në çdo shtëpi, në çdo fest, në çdo manifestim. Prandaj, kujtuarët e tij në për neve, përveç që janë një njohje për të ndjerin, është edhe respekt për neve të gjallës, sepse vepra dhe sakrificat e tyre kanë bërë që ne të jemi edhe të nderuar me vepët e tyre. Prandaj, Llapusha gjithmonë është e nderuar me veprat artistike të Sale Feliz Ali Krasniqit, Sef Leçanit, e shumë rapsodëve të tjerë me të cilën Llapushën e kanë bërë të njihet për këtë kufive të saj administrative, në përtej shtetit Republikës Kosovës, gjithmandej popullitet shqip, sepse këngët e atyre i kanë kënduar sakrificës e popullit shqiptar, i kanë kënduar vuajtjeve të popullit shqiptar, i kanë kënduar lirisë dhe dashurisë dhe i kanë kënduar dëshmorë. Prandaj, komuna Malishevës, qeveria e saj dhe gjithë qytetarët
janë familje në Krasnici, po sigurisht edhe ndihemi dijen gjithmonë krenorë për kontributin e jashtëzakonshëm që ka dhënë kjo familje me Salin, Ferizin, Alin, e gjithë të tjerë, sepse kjo familje tash edhe tutje trashëgon një kulturë të jashtëzakonshme në përmes interpretimit të këngës të trashëguar nga të parët, po tash edhe tutje që përsihet në gjeneratë të ardhshme. Prandaj më lisheva, konkretisht Ella Pusha, është shumë e pasur me kodlos të këtyre veprave artistike, përkatësisht muzikës apo kulturit tonë. Gjithmonë Komuna Menishevës do t'i kujton edhe do t'i mbështet, edhe gjithmonë do t'i jetë një njës me respekt të jashtëzakonshëm të gjithë atyre që punojnë që kultura jonë të jetë në pjedestalin më të lartë në këtë rast folklori jonë. Falënderit shumë familjes Krasnici që ka pas iniciativën, si kështë edhe mbështetje civilizacionale, që ne gjithmonë do t'jemi përkrah këtyre familjeve dhe këtyre autoriteteve të caktuara që ka Komuna Menishevës. Tashmë në herët, personalitetet e tilla gjithmonë do të kujtohen nga qeveria komunale, po do të kujtohen nga populli dhe qytetarët e Komunës Menishevës, se në fund të fundit është vetë identiteti jonë kulturor. Nezmije Pavarusha, Sejm Leshani, Aliev Ferez dhe Sali Krasnici, dhe gjithë të tjerët që kanë është gulla e kulturës dhe folklorit të gjithë shqiptarë për të qenë. Andaj, një këtë vepër më dhështorë të tyre gjithë mund të ta kujtojmë me pietet dhe si shumë gjithë mund do të ruajmë si një thesar të jashtëzakonshëm të Llafurës dhe konkretisht të Komunës së Menishevës. Faleminderit shumë dhe qoftë i përjetshëm kujtimi për Ali Krasnici dhe për qëtë të tjerë të neve që në t'i kërëndim veçanë për të shmorë të kumë që neve gjahu i fyrë në mësëm që t'i kujtohim edhe personitit e folklorit muzikës po dhe që ne ime sot lirë. Përndirë shumë edhe ushtrimi familjes një kusisht sepse kënga e apo aktiviteti Ali Krasnici i ngërën të qëtë në vitë edhe vujtjet edhe vojnë i burit edhe vujtë e popër shqiptarë dhe sakritisin e tyre, po kujton edhe kranërin, edhe dashërin, edhe sakritisin sotimin që kanë mërpëndej në këngët e tyre të qitha, këto elemente mund t'i qenë. Vujtë e popër shqiptarë, sakritisin e popërit tonë, e kranërin, edhe në fund të përgjerim që ne kemi këzohë. Për nëndiri shumë, edhe qofti përjeqën kujtimi për Ali Krasnici. Faleminderit kryetar Kastrati, ndërsa tani ptoj Zofrida Utmarina, drejtori i shkollës fillore Bajram Curi në Drenac, i cili do të shpalos para jush biografinë dhe veprimtarinë jetësore e artistike të rapsodit Ali Krasnici. Folklorike burimore shqiptare Ali Ramadan Krasnici. Të ndëruara familjet e dëshmorëve të kombit, invalid dhe veteran të ushtrisë militare të Kosovës. Të ndëruara afsat, miq, shok e dashamirë. Të ndëruar të pranishëm. Kam nderin dhe respektin që para jush të paraqes biografinë e rapsodit të madh të këngës të folklorit burimor shqiptar Ali Krasnici. Njëherë, falenderoj shumë kryetaren e Komunës Menishevës, zotri Ekrem Kastrati, për organizimin. Juve, gjithë, shokë, miqë e dashamirë, ju përshëndesim në emër të fshatit Drenovc dhe banorëve të tij që keni marrë pjesë në këtë akademi, të cilën na keni dhëruar neve dhe veprën e rapsodit. Ali Krasnici lindi në 37.1939 në shtatin Drenovc të Komunës së Menishevës. Lindi e urrit në një familje që tradit e kishte këngën e folklorit burimor shqiptar
Në moshën 12 vjeçare filloi të këndoi nëpër udat shqiptare bashkë me babain e tij e më vonë edhe me duetin legendar Sali e Feris Krasniqi. Pasi ali kishte vllaun krahun e djathtë të këndës Ferizin, por gjithmonë kur Shakim nuk e merte para rapsët të tjerë që ishin më të moshuar. A i këndoj edhe më rapsët të trebave shqitare, këndoj në Vahush, këndoj në Drenic, këndoj në Duvajin, këndoj në Dha e në Shqipri. E ku do e hënte kënda e frëmënte Shqip, folklori, burimor, shqiptar, fshatë në fshatë, qytet me qytet. Rapsodi Ali Krasniqi këndoj edhe me shumë këndëtar të njohë shqiptar, e interrënte ata dhe i respektonte shumë rapsodët e melosit folklorik, siç ishin Baca Ali, pas duetit legendar Ali Krasniqi, që këndoj me këta dy legenda të folklorit Sali e Feris Krasniqi, ai ka kënduar si thoshte ai në dashma shqiptare edhe me Is Lapçevën, Sejdi Morinën, Muhammed Bashkotën, Bajram Xhelirin, Halil e Shahin Betvicin, Naim Salihin dhe gjithmonë Naim Salihi ishte djali i Sali Bajramit, kështu që e falenderojmë shumë për pjesëmarrje. Edhe juve rapsot tjerë, shumë ju faleminderit që keni marrë pjesë në këtë akademi, por ta dini që po mund t'ju përmendet të gjithë me emër, por të gjithëve ju kemi me zemër. Ali Krasniqi një jetë ja kushtoi këngës, ku mori pjesë në shumë festivale kombëtare e ndërkombëtare, mori shumë mirëluaje edhe lavdata e duhet veçuar viti 1977 në festivalin ndërkombëtar në Zagreb. Dueti folklorik Ali Krasniqi e Is Lapçeva u shfaqën tërmëthmiret dhe rëmbyen vendin e parë në këtë festival. Traditën e këngës së tyre e trashëguar nga të parët e tij, Ali Krasniqi e vazhdoi me të bi Bajramin, Hazirin, si dhe me nitin Adriatikun. Bajrami e Haziri e Adriatikun janë duke vazhduar traditën e folklorit në oda e në dashma shqiptare edhe sot e kësaj dite. Deri i Shakis e Qifteris dhe të jehoj nga Krasnist e Drenocit brez pas brezi. Pasës Ali Ramadan Krasnishit i kishte hjeshi Sharkia, primi e Qifteria, instrumente të cilat i mbante me krenari ku do që shkonte në dashma e në odat shqiptare. U jep të gjallëri e hjeshi edhe këngës edhe të regjimeve që të regonte gjallet mande u nëshin e analizonin këngën në përgoda. Instrumentet i ekzekutante në dashërit e madhe e shpesh herë aj ngritej edhe në këngë dhe jashtonte hjeshi rapsodit, sidomos gjatë këngëve ku këndonte me plis të bardhë. Gjithmonë e mbajti plisin e bardhë dhe kur nuk e heki ka kuka edhe veshën këngëtare. E nderuara familja e rapsodit të Ali Krasniqit edhe ju të nderuar të pranishëm. Se i kishte hije Shakia e Qifteria, kë burë, kë rapsët, gjithmonë, si thoshte Alve, nga mosha 15 vjeçare i kishte mbajtur tishin, plisin, çemadanin me cistek edhe shokën, që jashtërin hjeshi bukurin e dashmave, jashtërin bukurin të smurve. O, hajde, Ali Ramadani, hajde, i thoshte të smurve. E aj në vrite në stilin e ti, rapsodi më të madhe ju atëhente, o për hajtë dashmeja o bura, o për hajtë dashmeja o e zëti shtis. E kur mbarën të dashma, kishin të shirë edhe të ndanin të qefë e të vizitonin qajë të ndryshme. Në rita më madhe e këti rapsodit e madhe, ishte që kur kë rapsod nuk pranoj të shkonte në përdashma pa veshje këngëtare. Gjatë jetës të ti
i këndoj luftëtarve të ushtrisë luftëtare të Kosovës, i këndoj komandantit zyrtar Adem Jasharit, e shumë dëshmorëve të Kongres Shqiptar. Këndoj kënd kreshnike për muaj e Halilit, këndoj kënd patriotike, kënd kurbeti e Ashikije. Në mesin e 500 këndve, dëshmorët e kërkonin më së shumti këngën Lyrzoj Fusha e Lyrzoj Mali, këngën e Osokukës, këngën e Salishabani, me bismele Jalan Selamet, Azembeta Burtrenice, në fusht Kosovës, Lidhët Jezeri, Oj Kosovë, Oj Bukuroshe, dhe këngën e Ashkis, qa po mërim kashi, kashi. Fryni era u qenë të roba, këngën që këndëtë në përoda, shpesh her e këndonte edhe pa instrumente në dashma. Rapsodi i madh i këndonte popullit qithë mon me gëzim, me dashëri, me respekt e ndërim. E shka tjetër, Lavdi Bazali, Lavdi e ndërim jetës e vërmëtarit, së rapsodit të mirëjor të këndës portërike, punimore, shqiptare, Ali Ramadani. E publicisti Pran Bozhala ka përgatitur një komtes për këtë rast, të cilën edhe eftoj që të paraqes para jush. Zotri Bozhala, fjala është për ju. Përshëndetje për Komunën e Mariçevës, në krye qytetarën e Sonjë Barzot në Kastrati, për familjen Krasniqi, për gjithë rapsodët që të të praneshëm, dhe për aptasit e të preshë të tje. Kur më parë, i ndëgjua tingujt e shumë këngve që i ka kënduar Ali Krasniqi, fjale që thamë të tjerite, këngë përkushtimore për të, me varëmë se kur nuk të harohet Ali Krasniqi, atër gjithësësi që dhe ta kemi parasysh figurën e rapsodi që hëmë në kujtesën nacionale. Kras herojve, kras dëshmorëve, kras figurat të shqyvorat të ti e shkrimi, shkrimtarëve që kanë gjurë në histori, janë edhe rapsodit. Kulti i rapsodit në kujtesën nacionale shqiptarën është i lashtë dhe është, si që thakë në një varkë, që nga kohët homerike, kohët e lashtë. Se më qëllë e rapsat, vetëve tjo e ka dhe dëmëthane e vetë. Dëmëthane e ati që transmeton tekste për gjarët të rëndësishme historike, për bëma, për figura, për legjenda, për mite, për besin media. Kështu ishte të kurë, po kështu ka vazhduar të rëndjitë në Shqiptarë. Dhe kënga një rapsodi, është gjithmonë të shenjë e identitetit kombëtar. Shqiptarët dallohen me një kujtesë të fortë nacionale. Dallohen për kulturën gojore, dallohen për vlerat etnike, për veshjen, për këngët. Dhe gjitha këto së bashku në atë fond që ne quajmë sot identitet kulturor shqiptar. Dhe vërtet, një këngë gjithmonë nuk është vetëm ajo që transmeton, ka dhe më shumë të që ka përgjësaj. Dhe kur e vrejmë edhe veshjen e ti tradicionale, për që në jasë njëherë nuk është ndarë, në për dasma, në për festa, në për dhejë ndryshme, atëherë vetëve tiju një do të ashtë përpyqë. Qëka është e veçan që e banë të veçan një rapsot shqiptarë si Aliu dhe që e banë të veçan këngën e ti. Êshtë aja veshë shqiptarë ju vetëm si duke e jashtë, por si ti parë që e talon nga kumpe tjera me duke në sajë. Dhe edhe kënga që këndohet, kënga shqipë e talon për këtë këngëve tjera, ju vetëm Balkanin këllën, botës. Kënga Shqipë është tjetër. Dhe kërë thëmë të, kam parasysh gjithat fond pasër të përmend të kontenet në 200 këngë që
e ka këndorë ndoshtë për Kosovës e 500, nuk ka rëndësi sa. E rëndësishme është që ai e ka përqijel ato të publiku. Dhe gjithmonë të këtë kujtesë historike, kanë vesë, e rapsodi e lartësën. Lartësën heroj, lartësën luftat, dhe të jo vetëm ato epike të dykoshme, por edhe të kashmet, por ku që kanë në Superman to. Rapsodi është edhe një edukus i kulpit. Nëse më parë të dërë e kanë për shamullit, por do shta të kujtë që anë kongën kërë ndë gjënë që kritikon vesët e dukurit negative. Ai prekte në plagën e poplë, dhe këtë kom të gjurë disa herë nga këngët e Ahiut, dhe rapsat dhe tjera, duke e damë kosur dukurit e vlavrasjës, dhe gjithmonë për të apel për pajtim. Rapsatit Ake Krasniqiu në kam veçuar për diçka karakteristike, ku e përmendu bashkëshoqërinë me shumë rapsit. Jo vetëm do më thonë që për te ka qenë huaj gjelozia, por dhe pajtimi. Vlerët e pajtimit janë vlerët e një kumbi. Dhe janë rapsotet ata që shpesh i kanë zbu zemët kërëveqë të shqiptarit, për të mëse gritu e gjishtin kunder të vetit, ose në në tjetër edukus i kumbit edhe me këngët të guximit e të trimris, edhe të kushtrimeve shqiptare për beteja, qëndres dhe luftar dhe rezistencë. Ashtë edukusit bukurës, rapsodit. Dhe këto të gjurë një këngë për shumë për kur bukuria ka rëndë dë një. Dhe atyre mes tjera është e kultin të bukurës që aje. Eshe gjithë kontë, eshe në atyrë, po eshe edhe të jetën njërzorë, eshe edhe mësime të njërëju, eshe edhe të shpirë të njërëju. Herë në fundit, së pashko me i smetit, kërë organizojë kota aljarës një manifestim, ishte dhe lehu, parë një dukën vitin 2019 në të këtashë. Dhe në tërë tjera, të më përë përshpipin e kam që taj e qënë të dan nga dalë po vjetë në leshtinja. Gjithë rapsat dhe përvojështë. Që ka thota e këngë? Sintetizon flijimin dhe sakrificin që ka për këngë dhe për kushtimin e mandë të rapsodit për këngë. Ma dhe kishin për mandë të shpija, dhe ku një varga tje. Dhe vetëm kjo varga të mjaftë. Qëfar pëllë e mandë? Qëfar për kushtimi i mandë? Dhe qëfar shqetsimësh kryusët mëdhavë do t'ket pas një rapsat për t'a bërë një këngë, për t'a përgatit një këngë para kjerëve. Dhe fati është që shqip në nëzetë, që dhe mos vite 7 vjetë e këndej, një rapsat nuk ka këndur vetëm dasma, nuk ka qene audiencë vetëm oda shqiptarë, ose ndeje, vetëm, por ka qene edhe salët. Shqip në nëzetë është afirmohet edhe një audiencë tjetër, festivalet, koncertet, salët, dhe e përqenë, po ashtu atë të rritë. Në fundë e shtë atë tekse dhe në diska tjetër, dhe veshja fizike, ose e pavja e shqiptari, pratisht dhe plesë, mu po më duke të gati, si përse ishte aje klasiku i fundë, të rapsodhe me veshje, që të kështë dakur. Po e thëmë të për një rësyrë. Gjatë historisë, për mosu asimiluar në diska tjetër, për të bëjtër gjatë të rritë e shqiptari. Rapsodit shqiptarë edhe ma duke e kam brojt shenjen etnike shqiptarë. Asë nuk është bërë turkë, asë nuk është bërë sërpa po të vjënë nështruar ndo një kulturë tjetër, po në beti shqiptarë, me gjumët, me traditat, me zakonet, me këngët, me shpirtin e ti. Lavdi e përjetë shmejën e ti, faringerit. Faleminderit, profesor Bozhala. Ndërsa tani do të vinë rapsodët vëllezërit Kryeziu nga Mleçani, të cilët dikur edhe kanë kënduar me rapsodin Ali Krasniqi, e sot do të këndojnë për të.
Sine veçanë që me prezencën e tij nderon profesor doktor Mehmet Rukiqi, i cili për shkak të gjendjes së tij shëndetësore në pamundësi për të dalë këtu në foltore, fjalën e tij do ta mbajë nga ulësia ku është. Profesor, fjala për ju. Nderuar qytetar, në mishetës e rëjike, nderime të përzemërta dhe vazhdore prej meje, prej vendin të stimë në tjenë vërbës me dhe në mund ka flitet gjumë është qite emni i Alek Rasmicit, për të një dhe pas arzve të ti, vërtet për arzve të ti, a i sot ka orë momenti që të përkujtojmë të shprehëm falëndrime, të përzemëta për qenjen e ti, për përpjekjet e ti, për luftën e ti, heroike, dhe të kur të arruar. Personalitetin e Alek Rasmicit, e stolistin, virtytet më të lartë njërzore, shoqërore, popullore. Prandaj, ju urojmë nga zemra këtë iniciativë që e keni marrë për të përfestuar, për të ndërruar, për të shprehur meritat e ti më të lavdishme që të jetojnë. Në kuptimin e personalitetit, Alek Rasmicit ishte po besnik i artë për shëqërinë, këndë që ka shkove e ka ndjek me bestikri rrugën e sale e Feris Rasmicit të sefën e qanit e të tjerë dhe që në shumë raste dhe të fuga që njënë përmenë e më të tjurë. Sale Bajrami i priu plejadës ti në të gjithë të pikpami, Salih Bajrami, përkatësish, Salih e Ferizi, kanë qenë të pandarë, dhe në fund, para alimët, shkuen në botën në mëshuar, Salih e Ferizi, Krasnici, duke lënë trashëgimtarin më të mëndë të të shkoja atë i cili e ndoqe rrugën e Salihit atë në të Ferizit. Salih Bajrami, Ferizi, plejate ati në tërsi, i kanë ndihmu në popullit dhe, pas sa ka kontribu një luftetar i armatosëm që ka qenë për herë i gatshëm të jetë jetën për antëmëve. Dhe krejtë, në fundi, falëndrojt gjithë ata, të tjeret nuk kursyën asgjë për një manifestim ka shumë ashtorë, si kur kë që sëtë pëmbonët. Salih e Feris Krasnici nuk ishin vetëm këngëtar, ishin krijues dhe bardhë të krijimtarisë gojore letrare. Ishin ata që i dhanë popullit zemër, ishin ata që i dhanë popullit edhe frymëzim, po dhe jo dhe frymëzim që ka të përfrymëzim të lartë për
përgatishmëri që të kontribuojnë pas dekësin e tënë. Zotëm, pas dekësia është qëmimi i parë, qëmimi i parë për të ngritur dhe për të përparuar në dhej të zëtëm. Prej fjallës latine, ars, dhe të thëtë aftësi, dhe të thëtë bërëri, dhe të thëtë trimëri. Nuk të tremë syri i tëre prej animët, që si kur orli pulles i rikën dhe cipër, dhe resa, ata ishin të kënua pa fjen e frikës, prej asku i prekër. Popovi Manisheves ka privilegjë, jo vetëm Kosovë, po deri ku i thëmë bukës bukë edhe ujë ujë. Salihi Eferizi dhe së poshën me të themi thëmë në fundë, Ali Krasnisi, ketë popullë e majtë në gjallë, ketë popullë e drejtuën, me asë sa ka arti letrarë, gjumë letrarë. Kështu se, pandeksia e tyre është gjithmonë pandeksi. Pandeksia e tyre gjithmonë kanë qenë popullit. Ata i prinë popullit në pajtime, ata i prinë popullit në fleshri, ata i prinë popullit në çdo vendim që ka morë për të mirën e ti. Rënofshit sa monet popullit dashur, i Manisheves, i Rëdhinës i Manisheves, i kretë Dobazinit, tuat edhe i kretë Kosovës, i kretë popullit tonë, shqiptarë. Dashë për Zotë që të pashtëni talentet e më të zhjelën rrugën e tyre, që të zhjelën pacën me sionitetin, sepse thotë i dhenë Tahir Berisha, e vetë në Tahirë, pisë e klasë me në prekë i mesu, apo në prekonë, kur është selam e ti jo? Dhe Tahirë jo përgjesh, selam e ti jo, është kur të mbrimë dy selime, për të cëta të kërkan atë dy selime, o Tahirë. Ni, kur të domë, një një tjetërin, që ka sështë i domë. Dhe e dyta, kur të din që ka sasë të din. Ato e fjallë që i ka përmenë të hiri, edhe sa të përmenë të dhe sot nuk i nërëm, dhe edhe një herë, shumë herë e duhen, se nuk është në mundur për një herë të përmenë dhe përmëtaria e Ali Krasnisit, që ishte njeri nga trashëgjimtarët më të vendosën edhe më të pavdekshën. Ju pofshën në hajrë e juve edhe njëherë urime, e gëzime, të gjithë në hajrë. Falëntuaj dhe prezencën dhe po ashtu ju informoj që sot me kontesën e ti ka qenë në agent të paraqitet edhe profesor doktor Zymer Neziri, por në pamundësi për të marrë pjesë në këtë aktivitet, ai ka dërguar një telegram me të cilin përshëndet të gjithë të pranishmit në këtë ngjarje dhe shpreh respektin më të lartë për rapsodin Ali Krasniqi që ka pasur, për familjen Krasniqi, për qytetarët e Manisheves dhe për të gjithë ju që jeni sot këtu. Dërsa tani do të vi që të mundoj këngën për herë të parë sot, të cilën ja kushton kolegu të ti, Ali Krasniqi, Milain Mejzini. Ishte kjo edhe një nga shumë këngë që janë kushtuar, e do të kushtohen në rapsodit Ali Krasniqi, e interpretuar nga Milain Mejzini, dërsa tani me një kontes do të vi zotri Jonos Mazreku. Gjithë
në këmbë e gjithë, por kërë këndonin të rrosje gjithë të kantarë që në të këtu, thëshin, a u mërzit në rrura? Falendej, falendej ju të gjithë. Spojë të dike, ti përshëndesë, kërëtari se kemë tu, për më gjithë të duhet përshëndetit, të ndëruar, familje rapsotit Alire Badar Krastiqin, të ndëruar familje të dëshmori Merlide dhe veteranët të luftës u qëkës që pa tas në të kishë mujnë me mbatë këtë të bitë. Të ndëruar rapsot, bashkë qytetarë, këtu deshta të përshëndes edhe profesorit shumë të ndëruar Mehmet Rutiqin, Shefqet Gjoshin, basa një merë aty, e shumë e shumë tjerë që s'pëmoj atësirë ose një përshëndit si gjithë njën nga një. Të kalosh në përlapush, tonë për njëherë të dalin shumë njerës të mdhaj të kulturës të traditës. Si që është dërnusit, Sali, Bajrami, Feris e Ali Krasniqi, Sem Leqani, Riza Blaca, Halil Bityqi, po njështu kemë edhe të gjenis tjetër, Nezmije Pagarushen, Zyne Krasniqin, e shumë e shumë rapsët e rapsodit të tjerë, të cilët dërë kulturit të. Nuk dhe zxatëm shumë, prashmyse të gjithër të ajtharë, por dhe të thëmë pak më ndryshe, dhe të kujtoj disa thënje të bukra që kanë vetë në kujtesën time. Pra e kam shkëqit njësa vendime, ndërta më kujtohet, Angela Dantin të njerë më të mirë, kërë pëtër për Muhammed Aliu, në boksirë më të mirë të gjitha kora, se si po ushtrane, si po përrët. Tha, ajta i ka regullat e veta, nuk i ka regullat e boksit si të tjerë, ajta i ka regullat e veta. Edhe pra të rëshyje, këta i kanë posë regullat e veta, të cilët pra të rëshyje dhe kanë dalë, edhe kanë zënë vendet e para, si shdijet në Londre në vendet e tjera. Por njështu, Ilverumi, Bahtir Shëhulli, kur shkon në Moskë, për të prezentuar këngë tona, për glorin tonë, ata e thanë, këta bura, ku e kanë kryu cilën akademi të njohër e kanë kryu? Ku aje akademi? Unë zunë angusht të themë tha unë për Austrijën, Vjenë, nëse vendet të tjere që e ka akademi muzikore, tha atër në sigurija ta tha të thënin, tha i njëshin. Pra ndetha zëri ty të allan të peshu në shumë të tjere, të thash po, e kanë kryer në Drenës, pra akademi në veti, ka qenë Sali, Periz, Ali tjerë, jënë në akademi në veti këta persona. Pra në tej, une kam një përpozim që këta persona të vehen ose të vehen në një kërkes që zëri ty mos të hungët, por të vehen në UNESCO. Kjo dhe në punë, por pasaj smetë aty e shumë të tjerë, dhe të ndohë në përmes Shqipërisë ose dikun tjetër, si që ka ndohë për shambull me këmbët labe, me vallën e trapojes, me gjybretën shumësanëse për në morë në kulturën tonë të tjerë. Por njështu këmë pas rrasën gjatë të vijqe, fatimeve, të qasëve, të takoj shumë personalitetet të ndryshme, si për shambull Mark Krasniqin, profesor doktor Limon Rëshitin, e profesor shumë të tjerë të ndëru Anton Qethën e të tjerë. Marë Krasniqin e pythur, thash Marë, qka më ndërë ty për këta rapsot e tonë, kanë kam kontribut në qërësën këmëtare. Po, tha, ma shumë se une. Kur tha ma shumë se une, pak, nuk e pranova atër ashtë dhe, thë ndëgjot, këta kanë kam ma shumë se une për ashtë shuje se,
unë e tha, vërtet thash, ti ju ki përgjesh i vanë sviqit, basa që përdoviqit e shumë tjera, ju ki përgjesh me shtimet e tua, thash e kontributi ju është i madh. Por tha, këta dhe pësot, drenusi, kanë kënduar në për gjdo kohës shqiptare, kanë kënduar që për agronit e të utës, për Skanderbeun, për Lidhën, për Zrenjën, për Sakukën, me Sakukën e burra tjerë, unë nuk po mund të me të këtu shtimit e mija në gjdo kohët. E këta në gjdo kohës shqiptare kanë dhonë kontributin e vetë. Për atë arsye dhe, nuk është e rastit që lindi edhe lufta u qëkysh. Pra nuk është e rastit, por këngët e tyne, kur e këndonin në bënd që edhe nashë kështarë të jemi dhe dëbëhemi të tijë. Por e tash këtu, këtoni se pasmi, por besoj që të të dëgjojnë të tjerë, kam të shirë që të ndrijet një lavidarë në Malishev, pra tyne kolos dhe drenosit të vend një lavidarë, tash po e bojmë Malisheve të kisha me thonë të rejë dhe aty të jetë edhe ta personalitete që kanë do një kontribut shumë të madhë. Më zmizatë shumë, këta persona, si Ali Ramadan e tje që i paten që ngrita në këtë pjedestal, nuk ishen mujtë me ngrit edhe pa përkrahjen e familjes. Familja në numër një që të jepë shtyqe dhe aja gjithashtu aja të mobilizën, të jepë forë, jepë energji që për dryshe e kanë pasë vështirë. Dua të tregoj një të gjimë pak pra se me dekë Bacali që mështë të mërzëj se kom bukur shumë, por unë të të mundohem këtu. Mirë po, ndoshta kamerat mujnë me vetë. Dëgjohet një? Po thëmune, se ndi për të tyrë me thonë, se ju të gjithë ka emi ne, kemi obligime gjithë më tjetës. Tha një prind i thiri djemët, djallin matë madhë, tha birë, do shmë lanë, tha me dekë. Tha, po e për bapë, tha, dhe të jam gjitha mundësit për parë për gjitha, dhe të lanë, tha me e keshë më dekë, nga qarë është në babonë. E thiri dytën, me birë, tha, atë më lanë, tha me dekë. Bapë, tha, ka e njërë në botës, në të Dubaj, tha dhe, tha, besoj, tha, që kanë më këshyë, a më dekë, nga qarë është në babonë. Por e thiri të tretën, tha, birë, tha, dhe më lanë me dekë, bapë, tha, ju. Erë, nërë me mirë, thë qyshtë të nuk nga me dikë, që e fizikisht kosare pa vdikë. Thë nuk do të la me vdikë për arsye se, thë une do t'i respektoj gjithë dashamijet, mishtë të tu, dashamijet ka i kitha që do t'i haroj. Edhe këta djemët të rrirë, jënë gjurëma shumë të mirë që nuk po harrojnë babën e vetë, i përmësoj tash, për muzeu që e kanë bëhë në Drënës. Aty, kur do një të shenit, pëthujësit e gjallë të t'i gjenë aty, në odën e Ali Ramadanit, e cila ka shërbyje edhe për pajtime. Pandej, juve të gjithë, ju falenderit, qofshin të paharruar kujtime për Ali Ramadan Krasniqin. Ju falenderit. Faleminderit zotëri Masreku, ndërsa tani në vazhdim do të vinë dy nga miqtë e rapsodit Ali Krasniqi me radhë, së pari Shaban Baksi e pasti Gjemail Berisha, të cilët do të ndajnë me ne disa nga kujtimet e tyre me të. Përshëndetje
për familjen e Ali Krasnishit, përshëndetje për të gjithë që jeni të pranishëm. Nuk dora ta zgjas shumë sepse për rrëpsodet e trojeve shqiptare, për Ali Krasnishin kem çka thojmë me muaj të tëra, me vitet të tëra, sepse kanë dhënë një bagazh të shumshëm të këmbëve të tyre, të cilat do të përcillen në breza. Qysh i ri, rapsodi Ali Krasnishi në moshën rinore u përmos me ide patriotike atë dashurie, që dhe me lutje të lartë njerëzore, besh, bujari, urtime, qëri, mërgjyte të të cilët do të rruaj, ku të vojë dhe do të përhap dhe të të kjerë nga do e ku do gjatë gjithë jetës. Zoti i adhëroj një zëtë i ashtëpunshën dhe të dhe të rralë për këndim për andaj, Ali Krasnishi u përkushtuar këngës të të cilës e të ishi shumë dhe e ruajti, e nuk e nda dhe në fund të jetës, nuk e kënduar në shumë e shumë dasma, gzime, familjarë, pëthurise në të qita trojët shqytarë. Rapsodja Ali Krasnishi ku të që ishte, mori pjesë të gjithë të pranishmet, ndaheshin të knashtu sepse qdo të bim e bënd të madhështor, jo vetë me këngë, por edhe me sjeli e shëndrim njërzor e bërëdrorë. Të këngët e tia ishte shumë i pasur dhe i darmishëm. Aliu dinte dhe këndonte shumë këngë të gjenive të ndryshme, epike lirike, dashmëve të gërbetit të shumë të tjera, por ishte i pakrasushëm për interpretimin e këngëve kulturike, rapsodike, kreshnike dhe të krahinëve. Të gjitha këngëve u jepte shpirt, kur këndonte këngë, dallohej aqë shumë dhe i përjetonte ato në soqe. Dhe gjuhte u asilte parasyre skenat e atyre betejeve e luftëve që janë zhvilluar ndërshekuj. Rapsodi Ali Krasnishi i përshkruan të personazhet aqë bukur soqete, pëndët e mëndosh që vetë a i ishte pjesë marrë i atyre luftimeve. Me anë të pritimit të thellë, që i bëndë në gjarës me në gritin dhe ulljen e zërit e bëndë të përjetoshë gjarën që kur ishte duke ndodhër në ato momente dhe në atë vend ku ishte duke kënduar. Qdo këngë e rapsodit Ali Krasnishi të bëndë për vete, të trimëronte, të armatoste me vërtyte e cilësit e larta njërzorë. Ali Krasnishi ishte artisti lindur, kishte talent për shprehjet popullore të nivellit të lartë të artistik. Kishte imagjinat të zhvilluar krijuese. Me këngët e tija mund t'i gjeshe vërtytet morale, heroizëm, burëri, besë, atë dashuri, bujtje, gëzimë, dashuri, pra të qita elementet e duhura që e karakterizojnë si rapsët të mirësët të shqiptarë. Shumë këngë nga reportari Ali Krasnishit kanë betur të registruar në për radio, kaseta, në radio televizionës që edhe sot e asolite dëgjohen dhe do të dëgjohen, do të përcillen në përbrenda më shumë endje nga adhuruesit e këngës e tij, e të folklorit në përgjithësi, në trojën shqiptare dhe kudo që jetojnë shqiptarët. Me studimin e këngëve të tij, janë marrë dhe merën e të muzikologët tanë, studiusit e folklorin, delësit e folklorin, që teksti këngëve zëri këndimi për jetimi i tyre, gjatë këndimit nga i madhe dhe i pardekshmi, rapsodi Ali Krasnishi, do të përcillet brez pas brezi, e djallë pas djallë, në mbarë të rebo shqiptare, ku forë në shqipt, e me dohet shqiptarisht. Ky studim duhet të bëhet duke pasur parasysh të kontributin artistik kulturor dhe shoqëror të rapsodit Ali Krasnishit. Që dhe, duke synuar në këtë kontribut të apracisim sa me objektivisht për punën vullnetuese shkencore të këti rapsodi të pavdekshëm të Llakuqshës dhe mbarë shqiptarisht. Këngët patriotike të rapsodit Ali Krasnishit ndikuan dhe në mobilizimin e rinisë për rrugëtimin e gjatë për qeverinë e Kosovës dhe gjithë Shqipërisë. Ali Krasnishin do ta kujtojmë për hera. Lavdi veprës së Ali Krasnishit. Do ta ftoj djalin Ali Krasnishit, Azil Krasnishin, për t'i adhuruar një libër ku është edhe baba
e ti Ari Krasniqi. Shqiptare, por për Ali Krasniqin t'i adhuroj Azir Krasniqit këtë libër që të jetë në shenjë kujtimi për babën e tij. Shumë shkurt një përshëndetje, shenjë respekti për karrierën dhe veprimtarinë e basis Ali Krasniqi në gjithë rapsat me tjerë. Thët një fjallë popullore të meqmit kanë thonë për me kontrolu një popull dhe të rëje për me shkut nga historia e vetë. Pra ndaj, historien tonë për kjurit pjesës kombi shqiptore gjithërë ka qëndru me kombi shqiptore dhe jemi të knoqen dhe të lumëtëm që kemi pas me breza që e kanë trashimu historien tonë dhe në pon thët një meqëm një iri i thët një të meqëmit të të kam qenë thët me bisedu pak, thët po, nëse i dhe të tri gjumë, bisedoj në pilota i vjetre e meqme, shpejt për tregoj. Thët nëse din drejt për zdrejti, nëse din thët me historinë e utar, nëse din historinë e kongve dhe të kulturës tonë, thët bojnë Allah. A janë një si i di, ato gjua, ato gjua, dhe që të një desh, pas a li këtu i ka ditë. Dhe jam i lukëtën, unë i knoqën tepër, sa që i kam 13 emisione, dikun bi 13 orë, dhe kusht të dënë me një kështërien, e Ali Krasniqet në të një tukë, ka me gjithë atë, jo vetëm për pasin Ali, por dhe për ta i ndërnisën, për i pëshbrojnë, për shokë i slapqeve, sot jemi lukëtën që i ka shkojnë, i përdorin humorët dhe basesisë dhe basitale në neja dhe në anqët ndryshme dhe manifestime ndryshme që i kemi e gjiruena. Prandaj, unë jam tepër i knoqëm që ku pas rastin të kam një histori të rapsatve. Falemderit shumë, respekt. Falemderit zotri Baksi e zotri Berisha. E historia e Drenocit është e pasur e krenare, pasi që Drenoci ka dhe në emra shumë të mdhenjë, të artit, të kulturës, të muzikës e mirëfilë burimore, të folklorit shqiptar, e të veprimtarve të qështjes kombëtare. Ndërsa tani, në emër të familjes Ali Krasniqit, në emër të familjes Krasniqi, ftoj që të marrë fjallën Ismet Krasniqi. Letje për gjithë. Ju falenderojmë shumë në emën të familjes dhe në emën tim personal për pjesëmarrje në këtë akademik përkujtimore. Po njështu falenderojmë kryetarin e komunës në patronatin e të cilit është mbajt kjo akademik. Falenderojmë gjitha të rapsat cilit kanë qitë kongë, kanë gëndu kongë për rapsotin Ali Krasniqi. Të i filluën për të madhe të Rifat Berisha, e Milaj Mizini, e Vlazit Kërzjevë dhe shumë të tjerë dhe qëtë ata që kanë shkru edhe njësa formë rapsodike, pëzi që kanë shkru të shumë ta për alinë të cilët edhe jenë të i të buën qëtë anë atyrë. Unë, si maj vjetër që kom betë familje, tërdomehoni që është e pak personale, jem rritë me kongën e Salihit Ferizit Alis. Dhe më gëzënë fakti, që jëmë të ju plakë me kongën e djendhe një padhëmbesave të tyre. Kjo është plesnia ma madhe normalisht, se këtu folklori nuk po shterën, folklori nuk shterën fare. Kështu që ne me të familjës dhe herë, ju falenderoj për pjesëmarrje, mirë të akoshëm herë dhe tjera, sigurisht ju njëftojmë që një rani të zbolluhet edhe plaka përkujtimore. Ju falenderit. Falenderojmë zotri Krasniqi, cili ju përshëndeti në emër të familjes dhe me këtë fjalim edhe e mbyllim këtë akademi përkujtimore me rastin e një vjetorit të ndarjes nga jeta të rapsodit Ali Krasniqi dhe si që edhe ju njoftoj zotri Krasniqi si pas agendës.
Mie fa supono, anche se fa bo, mi vedo, mi vedo, fa mi ritua la mia vita, la mia, fa mi ritua, fa la mia vita. Meci, no, da famia, non ci uccidi più presente, mi fa rinvendere con presenza di Dio. Nel momento, passa a mia, si è baita un mariscello, erano tutti da fitori, quel sbogliuto da fitori, ne razzotto, da dire la madonna. Le besoi che se ce li prenesh e che mi sembra e mi spirt a dire mi conge e le fi potasse la historiku che poi in Europa se ce li este mai gjith bon histori le kan bon prova le tu definitor come per hie con un documentar un libro su ce le fiera per vete dietro di anni presto e lui her ju parin geri e ne morin fies tu vizime a fesu famiglia. Dar nu e să vedem asta la jocul de tenis. Trădaria, practic, de fost în familie, familia de absență, familie de mergel, pe care a fi ca la jocul de tenis, familie și la jocul de sport. Dar în Bologna, Limoni, se practic, leer, în ziua de la ne-a carbat de altă părere de calele, câte câte de jocul de tenis, tot de tenis, sau la jocul de tenis, la via, la rasete, și la fost la jocul de tenis. Thank you.